Tani vijmë tek pyetja nëse Israja dhe Miraxhi kanë ndodhur fizikisht apo shpirtërisht. Kur trajtojmë këtë pyetje, ne duhet të dimë që për të udhëtuar fizikisht na duhen tre elementë në mënyrë të pazëvendësueshme. E para është hapësira, pra distanca, vendndodhja, ku ka shkuar një person nga një vend në një vend tjetër. Dhe e dyta koha, pra sa zgjat lëvizja, sa zgjati lëvizja, një orë, dy orë, një ditë, dy ditë, një muaj, një vit. Dhe e treta shpejtësia, pra sa distancë përshkohet në njësi kohe. Shpejtësia maksimale që ne sot pra qenia njerëzore e di është shpejtësia e dritës, rreth 300.000 kilometra në sekondë. Dhe në qoftë se përshkojmë vetëm galaktikën tonë, pra rrugën e qumështit, na duhen miliona vite me këtë shpejtësi, me shpejtësinë e dritës për ta përshkuar gjithë galaktikën. Por natyrisht në fe kur bëhet fjalë për fuqitë e Zotit, gjithçka është e mundur, por atëherë kur vetë Zoti të ketë deklaruar një gjë të tillë. Në qoftë se ne shohim ngjarjen e Miraxhit, ne shohim shumë argumente që nuk na sugjerojnë që ky udhëtim të jetë bërë fizikisht. Ja ta shikojmë me radhë. Si u përgjigj profeti sallallahu alaihi wasallam vetë kur mohuesit një herë i kishin kërkuar që ai të ngjitej fizikisht. Pra, në një sure të Kuranit të Shenjtë, madje ajo sure quhet vetë Isra, ose ndryshe quhet edhe Beni Israil, aty përmendet ky ajet i Kuranit, le ta shikojmë nga direkt nga Kurani i Shenjtë, pra surja 17, ajeti 94, ku mohuesit kërkojnë disa gjëra profetit sallallahu alaihi wasallam që ai të ketë shtëpi prej ari, të ngjitet në qiell, pra i kërkuan në Mekë profetit sallallahu alaihi wasallam të ngjitet në qiell dhe pastaj kërkuan edhe diçka që thotë që të zbresësh me një libër që ta lexojmë. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam me urdhrin e Zotit i u përgjigjet mohuesve për këtë kërkesë që ata bëjnë, thotë Subhana Rabbi, hal kuntu illa bashara rasula? Subhana Rabbi do të thotë i pastër është Zoti im nga këto gjëra. I shenjtë është, nuk i takon Zotit tim të bëjë këto gjëra. Sepse arsyeja cila është, thotë, a nuk jam thjesht një njeri i dërguar? Pra, kjo është ligjësia që Allahu i Madhërishëm ka përcaktuar për një njeri, qoftë ai i dërguar, që për të këto gjëra janë kundër ligjësisë që ka vendosur Allahu i Madhërishëm. Dhe këtë përgjigje profeti sallallahu alaihi wasallam u jep mohuesve. Pikërisht në surën Isra, që ai është thjesht një njeri i dërguar dhe nuk i thyen ligjet që Allahu ka përcaktuar vetë. Vazhdojmë me një përgjigje tjetër, në fakt është një deklaratë vetë e Zotit të Madhërishëm që përmendet në surën En-Nexhm, pra surja 53, e cila përmend ngjarjen e Miraxhit në një mënyrë të jashtëzakonshme. Edhe këtë duam të shohim vetë nga Kurani, që surja 53, pra surja En-Nexhm dhe ajeti ishte 12. Këtu komplet është përmendur ngjarja e Miraxhit, por është një përshkrim kaq shpirtëror, por për shkak se disa hoxhallarë, dijetarë janë përqendruar vetëm tek forma fizike e këtij udhëtimi, nuk e dinë vlerën kësaj ngjarje. Lexoni këtë koment që është nga vetë Imam Mehdiu alayhis salam, themeluesi i xhamatit musliman Ahmedia, se çfarë do të thoshte, se çfarë do të thotë udhëtimi ose përshkrimi që përmendet në surën El Miraxh, edhe këtë pra rreth sures në parathënien e sures, një komentim nga Hazret Kalifi i katërt i xhamatit, do të habiteni se sa e thellë është kjo ngjarje. Dhe në ajetin 12 të kësaj sureje, Zoti thotë që zemra nuk gënjeu atë që pa. Zemra e kujt? E profetit sallallahu alaihi wasallam. Çfarë shikojmë me zemër? Me zemër nuk shikojmë personin, materialin ose materien, por shikojmë gjërat shpirtërore. Dhe për këtë përjetim Allahu i Madhërishëm thotë që profeti sallallahu alaihi wasallam këtë përjetim e ka parë me zemër. Dhe prandaj thotë zemra nuk gënjeu atë që pa. Vazhdojmë me një argument tjetër që është përsëri në të njëjtën sure, në ajetin 15, pra pak kalojmë më poshtë që ë u bë një shfaqje, një manifestim hyjnor ku pranë hides së tejskajshme, Sidratul Muntaha. Çfarë është hide? Hidja është një pemë, ju e dini. Në vendet e lindjes, në vendet arabe, hidja është një pemë e dendur në gadishullin arabik, në zonat afrikane dhe aty kjo pemë përveç se është frutdhënëse, ka një dru shumë të fortë dhe ka edhe gjemba. Dhe për këtë arsye përdoret përdoret si gardh natyror dhe shenjë kufiri për shtëpi, tokë, prona, dendur përdoret, jo vetëm në lashtësi, por edhe sot e kësaj dite. Dhe e, Kurani i Madhërishëm e përmend hiden në në ngjarjen e Miraxhit, duke e cilësuar edhe këtë që e tejskajshme, pra kufiri më i largët i mundshëm që mund të imagjinohet për uh, arritjen e njeriut ishte ai që është përshkruar, që që që, që ka ku ka qenë profeti sallallahu alaihi wasallam. Dhe thotë që më andej nuk mund të shkonte dot qenia njerëzore. Madje as engjëjt nuk mund të shkojnë dot. Prandaj Hazret Xhibraili i thotë profetit diku që unë nga këtu nuk mund të shkoj dot as edhe një pëllëmbë të vetëm, se unë do të digjem i tëri, nuk kam kompetenca. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam vazhdon dhe aty ë profeti sallallahu alaihi wasallam merr dhuratën e namazit. Unë e kam shpjeguar në një video tjetër, ë ju mund ta shikoni atë në në në, në linkun e keni në përshkrimin e videos. Dhe vazhdojmë. Dhe këtu çfarë bënte hidja pra? Në qoftë se do të ishte kjo ngjarje fizike, ajo hide është fizike, I bie që ajo pemë, ajo krijesë qenka në pozitë më e madhe se sa vetë profeti sallallahu alaihi wasallam. Është absurde. Më e madhe se profeti nuk ka qenë as Xhebraili, prandaj ai u ndërpreu udhëtimin dhe e lejoi profetin që të vazhdonte vetëm. Pra, edhe kjo tregon që kjo është një simbolikë e jashtëzakonshme. Vazhdojmë me e, argumentin tjetër. Vetë profeti sallallahu alaihi wasallam, ky hadith përmendet në Buhari. Është një hadith i gjatë ku e, është përshkruar gjithë ngjarja e Miraxhit. Profeti sallallahu alaihi wasallam thotë që ndërkohë që isha pranë Qabes, në gjendje mes gjumit dhe zgjimit. Pra, ishte përjetim shpirtëror dhe prandaj Profeti sallallahu alejhi ve sellem ishte në atë gjendje. Shumë herë Profeti sallallahu alejhi ve sellem ka marrë shpallje kuranore. Ajetet e Kuranit kanë zbritur pikërisht në këtë gjendje që është përshkruar atje. Dhe pastaj vazhdojmë edhe me një hadith tjetër. Përsëri ky uh, hadith është nga Buhariu, edhe ai ishte nga Buhari, edhe ky është nga Buhariu, edhe në këtë hadith është përshkruar gjithë ngjarja e Miraxhit Dhe në fund, pra hadithi mbyllet me këto fjalë, pasi përshkruhet nga fundi vajtje ardhjet e Profetit sallallahu alejhi ve sellem nga Zoti i Madhërishëm tek Profeti Musai, i cili i thotë që shko kthehu prap, ule numrin e namazeve në ditë dhe kur bën vizitën e fundit, lexojmë fjalët e hadithit, thotë i dërguari i Allahut sallallahu alejhi ve sellem tha: O Musa, Pasha Zotin kam turp nga Zoti im për t'i kërkuar ulje sepse kam shkuar shumë herë tashmë. Pra, kishte arritur që namazi do të ishte i obliguar vetëm 5 herë në ditë, jo më 50 herë siç ka qenë në fillim. Atëherë Musa i tha, atëherë zbrit me emrin e Allahut, pra ngaqë profeti sallallahu alajhi wasallam ishte tani duke zbritur, tha zbrit me emrin e Allahut dhe, dhe aty vazhdon hadithi, thotë, më pas profeti u zgjua. Ndërkohë që ishte në, në xhaminë e shenjtë në Qabe. Dhe fillimisht si ishte? Përsëri në Qabe, në gjendje mes gjumit dhe zgjimit. Ky ishte fillimi dhe ky është fundi. Më pas profeti u zgjua ndërkohë që ishte në xhaminë e shenjtë në Qabe. Edhe ky hadith, edhe këto dy hadithe, të dyja nga Buhariu, tregojnë qartazi që profeti sallallahu alaihi wasallam nuk ka lëvizur fizikisht. Vazhdojmë me një argument tjetër. Hazret Aisha radiallahu anha jep një deklaratë të fuqishme. Mm, madje kur e dëgjoi pohimin e dikujt që që thoshte, pra të një sahabi, që profeti sallallahu alaihi wasallam të ketë parë Zotin me këta sy fizik, ajo thotë se më rrëqethet trupi nga nga ky pohim që the. Është e pavërtetë. Madje tha, kushdo që thotë se profeti e ka parë Zotin me sy, ka gënjyer sepse Allahu e tha në Kur'an. Shikoni ë mënyrën e, e shpjegimit të Hazret Aishës. Këtë mënyrë e tregon xhamati, themeluesi i xhamatit musliman Ahmedia që më shumë se 3 100 e ca vite, që duhet ta përqasësh temën me Kuranin e Shenjtë. Kurani i Shenjtë duhet të jetë gjykatësi. Jo hadithet që ti lexon një në Buhari, një diku tjetër etj etj. Kurani duhet të jetë gjykatës. Dhe Kurani çfarë thotë? Sytë nuk e arrijnë Zotin. Pra atë la tudrikuhul absar, sytë, sytë, sytë tanë fizik nuk e arrijnë Zotin. Por Zoti i arrin sytë. Ai është i mprehti i gjithëinformuari. Është një shpjegim shumë i bukur se përse janë përdorur këto dy e, cilësi për këtë deklaratë që është dhënë, por nuk dua të zgjatem me këtë shpjegim. Ajo që dua të theksoj që Hazret Aisha radiallahu anha me këtë ajet të Kuranit e ka komentuar, e ka interpretuar që si ka qenë ë si ka qenë ngjarja e Miraxhit. Edhe ajo thotë që profeti sallallahu alajhi wasallam e ka parë me sytë e shpirtit, me sytë e zemrës, siç është përmendur pikërisht edhe në suren En-Nexhm, që zemra nuk gënjeu atë që pa. Vazhdojmë me argumentin tjetër, edhe ky hadith në Buhari, siç e shikoni. Vazhdojmë me hadithin tjetër, përsëri në Buhari, në një hadith tjetër ku përmendet përsëri ngjarja e Miraxhit në mënyrë të detajuar dhe fillimin në pjesën e parë profeti tregon një episod shumë të bukur, thotë që m'u hap çatia e shtëpisë. Pra, këtu tani duhet ta shikojmë që po ndodh, po ndodhin gjërat fizikisht apo në mënyrë shpirtërore. Hapja e çatisë nuk ka qenë në mënyrë fizike, por në mënyrë shpirtërore. Ja shikojmë si qartësohet kjo më tutje. Thotë, ndërkohë ndodhesha në Mekë. Pastaj zbriti Xhebraili alayhis salam, më hapi kraharorin, e gjithë kjo duhet ta ndash se ka ndodhur fizikisht apo shpirtërisht. Thotë, më hapi kraharorin dhe e lau atë me ujin Zemzem dhe thotë, më pas u soll një enë e artë. Tast përmendet, pra një tas ose një tabaka ose një një enë e gjerë, mund të jetë edhe e thellë, dhe thotë e mbushur me urtësi dhe besim. Çfarë janë urtësi dhe besim? A janë gjëra fizike? A keni parë ndonjëherë urtësinë dhe besimin në një formë të materializuar? Kurrë, asnjëherë. Dhe të cilën thotë e, e vendosi pra Xhebraili në kraharorin tim. Pastaj ma mbylli kraharorin, më pas më mori për dore dhe më ngriti drejt qiellit. Pra, besimi dhe urtësia, a janë gjërat fizike? Gjërat fizike kanë nevojë për një enë fizike. Gjër, gjërat e, shpirtërore kanë nevojë për e, enë shpirtërore. Nëse besimi dhe urtësia nuk janë gjërat fizike, edhe ena e, nuk duhet të jetë fizike, duhet të jetë duhet të ketë qenë shpirtërore. Kjo edhe kjo hadith shumë qartë tregon që gjithë kjo ngjarje ndodhi në mënyrë shpirtërore. Vazhdojmë edhe shumë elemente të tjera ë gjatë rrugës Hazret Xhibraili ë interpreton shumë gjëra. Shikojmë për shembull në qoftë se e kujtojmë atë ngjarjen pamjen që profetit ë iu paraqitën dy kupa e verës dhe e qumështit dhe profeti zgjedh qumështin dhe Xhebraili interpreton duke thënë se e, natyra kjo tregon natyrën e pastër e, të tëndes dhe të umetit tënd. Dhe interpreton gjithashtu për verën që po ta zgjidhje verën do të devijonte, pra umeti yt do të devijonte nga rruga e drejtë. Gjërat fizike nuk nuk interpretohen. Gjërat shpirtërore interpretohen. Po të ishte fizike ajo, Xhebraili ndoshta do t'i thoshte të bëftë mirë o profet. Edhe do të vazhdonte udhëtimin, por nuk ndodhi ashtu. Ai çdo gjë e interpreton. Pastaj profeti sallallahu alaihi wasallam diku sheh një grua të bukur dhe e, ajo e thërret profetin edhe i thotë se kam një pyetje, por profeti nuk i kushton rëndësi. Dhe Xhebraili mandej e interpreton që shumë mirë bëre që nuk i kushtove rëndësi sepse ajo grua ishte bota. Dhe po t'i kushtoje rëndësi asaj, umeti yt, tha Hazret Xhebraili, do t'i jepte përparësi dynjas mbi ahiretin, pra mbi botën e përtejme, mbi botën tjetër. Pse e interpretoi Xhebraili? Sepse ajo nuk ishte fizike. Dhe po të ishte fizike, po të ishte fizike, shikoni sa qesharake bëhet gjithë kjo ngjarje. Do të thotë që idhujtarët të cilëve po u tregohet kjo ngjarje, sahabët edhe atyre po u tregohet, pra po u, u, profeti sallallahu alajhi wasallam ua tregonte këtë ngjarje. Të gjithë ata duhet të kenë qenë brenda asaj gruaje, sepse ishte bota. Jo vetëm ata, gjithë njerëzit që atë ditë ose atë natë jetonin në rruzullin tokësor, duhet të ishin brenda asaj gruaje. Është qesharake, është nuk është e logjikshme dhe nuk është e vërtetë. Prandaj duhet patjetër interpretuar ajo. Edhe Xhibraili alayhis salam këtë e ka bërë. Dhe kjo tregon që ajo ai udhëtim nuk ka qenë fizik. Vazhdojmë me argumentin tjetër. Edhe një interpretim tjetër, profeti sallallahu alaihi wasallam sheh thotë shumë profetë me ymetet e tyre, me popujt e tyre, madje shikon edhe një profet me të cilin nuk kishte asnjë njeri. Dhe aty shikon një ymet që ishte pra një popull ë që ishte shumë i madh në numër. Profeti ë thotë oh sa i madh, domethënë mahnitet dhe mendon se mund të ishte umeti i tij, por ai ishte umeti i Musait alayhis salam. Pastaj Hazret Xhibraili i, i thotë profetit që shiko këtu dhe këtu, pra tregon horizontet e ndryshme dhe profeti thotë që të gjitha horizontet ishin të mbushura me njerëz dhe një grumbull që e kishte mbushur gjithë horizontin thotë. Dhe më tha Xhebraili thotë, profeti thotë, më tha Xhebraili, ky është umeti jot. Dhe 70.000 nga këta do të hyjnë në xhenet pa ju kërkuar llogari. Dhe e, për të treguar që kaq shumë njerëz do ta ndiqnin profetin sallallahu alaihi wasallam dhe kur ndodhi kjo? Po ndodhi kur profeti akoma ishte në Mekë. Dhe ne e dimë që sa njerëz kanë qenë muslimanë në kohën kur profeti sallallahu alaihi wasallam ka qenë në Mekë. Numëroheshin në gishta. Domethënë ishin shumë pak veta. Dhe kurse këtu po bëhet fjalë për gjithë ymetin. Madje edhe për ata që 70.000 prej atyre do të hynin në xhenet pa ju kërkuar llogari. Profeti sallallahu alaihi wasallam e ka pa fizikisht këtë pamje? Në qoftë se është kështu, atëherë i bie që edhe ne gjithë muslimanët e botës të kemi qenë të lindur atë natë përpara profetit sallallahu alaihi wasallam dhe të ishim aty. Qesharake, është absurde. Nuk përputhet me shumë deklarata të tjera të Kuranit të Shenjtë. Vazhdojmë me argumentin tjetër. Edhe ky hadith nga Buhariu siç ju thashë. Marrim një hadith tjetër që gjendet edhe në Buhari edhe në Musnad Ahmed që për Hazret Bilalin duke u drejtuar atij, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha: "Më thuaj çfarë vepre të mirë ke bërë o Bilal, që sepse në xhenet dëgjoja hapat e tu para meje. Në qoftë se profeti sallallahu alaihi wasallam ishte fizikisht atje. Ku ishte Bilali? Ai mund të ishte në gjumë ose mund të ishte duke falë namaz nate. Bilali nuk ishte fizikisht me profetin, përndryshe do ta dëshmonte atje, po edhe unë kam qenë në Burak bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam. Mirëpo, kjo nuk është as e vër, as e deklaruar, as e komentuar në asnjë pjesë të historisë së Islamit. Vazhdojmë me argumentin tjetër. ë diku në Isra, profeti sallallahu alaihi wasallam kur mbërrin në Jerusalem, në Beitul Mekdes, bëhet imam prijës i të gjithë profetëve dhe udhëheq namazin. Në qoftë se kjo ngjarje ka ndodhur fizikisht, atëherë ata profetë si ishin atje? Ishin shpirtër, shpirtërisht apo fizikisht? Si shpjegohet kjo? Të gjithë profetët kishin vdekur deri atëherë. Si u rikthyen ata në jetë? Edhe kjo është bie në kundërshtim me shumë deklarata të Kuranit të Shenjtë. Pra, në mënyrë të ë pashmangshme ne duhet ta interpretojmë që ka qenë një ngjarje shpirtërore. Vazhdojmë me një argument tjetër që ë këtë lloj ngjarje Allahu i Madhërishëm i ka treguar edhe dikujt tjetër. Pra një profeti tjetër. Madje vetë ngjarja e Miraxhit përveç të tjerash përshkruan edhe Miraxhin e profetëve të ndryshëm. Për shembull Hazrat Ibrahimin alayhis salatu selam e tregon në qiellin e 7. E tregon mbi Hazrat Musain alayhis salatu selam. Ai ishte Miraxhi i tij. Dhe Allahu i Madhërishëm në një ajet në suren Al-An'am, pra suren 6, thotë Po kështu i kemi treguar Ibrahimit sundimin e qiejve edhe të tokës, që ai të bëhet ndër më të bindurit. Si e ka treguar? Edhe kjo në mënyrë shpirtërore, nuk e ka marrë Ibrahimin alayhis salam në ndonjë burak ose në ndonjë kafshë tjetër dhe fizikisht e ka çuar në qiell për t'i treguar sundimin e qiejve dhe të tokës. Jo, shpirtërisht ka ndodhur edhe kjo. Vazhdojmë edhe një argument tjetër që zakonisht njerëzit që nuk janë të thelluar në besim, nuk e kanë kuptuar Islamin siç duhet, kalojnë në përfundimin e tyre që ata nxjerrin, që sipas tyre kjo ngjarje është një mrekulli vetëm në qoftë se mendohet se ka ndodhur fizikisht. Kjo, siç ju thashë, po e the kështu, kjo ngjarje bëhet qesharake. E kundërta është e vërtetë. Kurani i Shenjtë si ka si ka zbritur? Ka zbritur në mënyrë shpirtërore, nga fillimi deri në fund, nga baja e Bismillahut deri tek saja e Wannasit, pra aty ku mbyllet Kurani i Shenjtë. I gjithë Kurani përgjatë 23 vite ka zbritur shpirtërisht në zemrën e Profetit sallallahu alaihi wasallam. Asnjëherë të vetme. Kurani nuk ka zbritur në formën e e shkronjave fizike prej qiellit ose në formën e libri, madje siç e dëgjuat ju në një argument që mohuesit i kërkuan profetit që të ngjitej në qiell dhe të sillte ndonjë libër të shpallur fizikisht. Dhe Allahu e porositi profetin t'u përgjigjej duke thënë se unë jam njeri, unë jam thjesht një njeri. Por ama jam i dërguar, por ama ngaqë jam thjesht një njeri, nuk Allahu i Madhërishëm është i shenjtë, është i pastër nga këto gjëra që ju po kërkoni. Dhe Kurani i shenjtë ka zbritur në mënyrë shpirtërore në zemrën e profetit sallallahu alajhi wasallam. Nuk ka zbritur asgjë fizike. Prapë se prapë. Ai libër është mrekullia më e madhe sot edhe do të vazhdojë të jetë deri në fund, deri në Kiamet, për të gjithë muslimanët. Pra nuk i bie vlera Kuranit të Shenjtë, i shtohet akoma më shumë. Prandaj, të nderuar miq, kjo e, duhet parë që e, që nuk duhet të insistosh që ta provosh patjetër që kjo ngjarje të, të ketë ndodhur fizikisht. Madje unë shikoj këtu një ngjashmëri me ata ateistë të cilët insistojnë këmbëngulin ta shohin Zotin e Madhërishëm me sy fizik. Dhe thonë se nuk duan të besojnë Zotin sepse nuk e shohin dot. Gati e njëjta sjellje duket e atyre muslimanëve, të cilët insistojnë që kjo ngjarje patjetër të ketë ndodhur fizikisht, përndryshe nuk quhet mrekulli. Nuk është kështu.